Në Komisionin për Edukimin dhe Mjetet e Informimit Publik, Autoriteti i Medjave Audiovizive ndau raportin vjetor të angazhimeve dhe detyrave kryesore gjatë 2023-shit. Në Komisionin për Edukimin dhe Mjetet e Informimit Publik, institucioni i Autoritetit të Medjave Audiovizive ndau raportin vjetor të angazhimeve dhe detyrave kryesore gjatë 2023-shit. Drejtuesja e AMS, Armela Krasniqiu, shpreh se një nga prioritetet e institucionit në 2023-shin, e që do të vazhdojë me të njëjtin përkushtim edhe këtë vit, është forcimi i luftës kundër piraterisë televizive, rast për të cilat AMA ka vendosur edhe penalitete vitin e kaluar. Për të parandaluar dhe evituar rastet e ritransmetimit të paautorizuar të eventeve të drejtë për drejta nga subjekte të cilat nuk kanë të drejta, madje për të siguruar një konkurrencë të drejtë dhe të ndershme në treg dhe për të mbrojtur të drejtat e transmetimit të blera nga institucionet mediatike kryesore në vend, AMA ka propozuar ndryshime të reja ligjore. Parashikohet të futet koncepti i piraterisë televizive në ligj dhe ndëshkueshmërisë së saj. Një tjetër iniciativë e rëndësishme që AMA ka marrë është nisja e diskutimeve me grupet e interesit për të çuar përpara procesin e matjes së audiencës, për të cilën Shqipëria ende nuk e ka.